Mbi emrin e ka të lidhur drejt për drejt me profesionin që kryen. Pëllum Kovaçi prej më shumë se 50 vitesh kryen punën artizane në pazarin e Korçës. Ai është brezi i pestë i familjes së tij që e ka trashëguar profesionin e Kovaçit. Ka nisur të përpunoj hekurin që prej moshës së 10 vjeç, duke mësuar nga gjyshi i tij. Punën me profesionin Kovaç kam qysh në moshën fëminore, që kur punonte gjyshi babai, dhe unë e kam pasur shumë qef edhe që në fëmini dhe po e vazhdoj deri sa firum në fundit e shkënaqësi për mua ky profesion. Vinja dhe në shkolla dhe punë. Puna tregon Pëllumbi ka rënë ndjeshëm në afro 30 vitet e fundit, të paktë janë ata që kërkojnë një mjet pune të prodhuar në mënyrë artizanale. Më shumë kërkojnë banorët e zonave rurale, por përsëri fabrikat ja kanë marrë klientët. Mundohem që të bëj punën sa më të mirë që t'i kënaqë edhe njerëzit se është e domosdoshme Kovaçana për shatarësinë sidomos. Tradicionalisht me bujqësin jemi marrë. Detyrimisht kanë rënë se kërkesa nuk është se në atë kohë kur kanë qenë Kovaçana shumë, nuk ka patur fabrika auzina. Edhe ishte detyruar çdo gjë të bëshe nga krau i Kovaçit. Ndërsa tani vinë në vegla të bëra nga fabrika. Edhe kështu që ka rënë puna. Ndërbreza, burrat e familjes së tij janë marrë me hekurin, ndërsa djemtë e 63 vjeçarit kanë zgjedhur të angazhohen në biznesin e frutaperimeve. Dëshira ime është shumë e madhe, po nuk ka dhe shumë punë që të ingranojnë. Kam dy çuna, dy djemtë. Ata merren me puna të ndryshme. I kanë hyrë një punë biznesit të frutaperimeve. Edhe kështu vazhdojnë, janë ingranuar me atë punë. Nuk e kanë në shumë qef, se nuk është edhe shumë ekonomia që ti interesoj më shumë. Zanati i Kovaçit po shkon drejt zhdukjes pasi të rinjt, thot Pëllumbi, nuk kanë interes të angazhohen në këtë punë.